Ndërkohë, pikërisht në 2016-ën, Maqedonia e Veriut i dha dritën jeshile prodhimit të kanabisit mjekësor. Parashikimet ishin deri në 100 milion euro në vit për arkën e shtetit në Maqedoninë e Veriut, por edhe gjenerimi i vendeve të punës, çka do të kishte impakt të drejtpërdrejtë në xhepat e qytetarëve, ekonominë e përgjithshme, por natyrshëm edhe në zbutjen e jetës sociale. Sa janë kompanitë licencuara, të cilat e zhvillojnë këtë sipërmarrje? A janë hapur vende pune të parashikuara? A janë reflektuar efektet e pritshme dhe a është ndier pesha e këtij aktiviteti në jetën dhe ekonominë familjarëve të banorëve të Maqedonisë së Veriut? Ne na vjen në ndihmë mëngjesin e sotëm gazetari e kolegu ynë Xhelal Neziri, i cili na flet nga Maqedonia e Veriut këtë mëngjes për të na dhënë një ide pak më të qartë për një diskutim që sot është kthyer në aktual në ditët tona. Mirëmëngjes dhe mirë se vini. Mirëmëngjes, Mesu Gjeta. Për të pasur një pasqyrë sa më të qartë situatës, do donim opinionin dhe iden tuaj. Tashmë për Maqedoninë e Veriut flitet për rreth 40 ose më shumë kompanitë licencuara për prodhimin e kanabisit mjekësor, të tjera të cilat janë të interesuara dhe në pritje për të marrë me këtë sipërmarrje përmes licencimit. Jo zyrtarisht, nëse unë jam e sakt, 140.000 metër katror të mbjella me kanabis mjekësor. Si kanë ndikuar ato në ekonominë e vendit, në ekonominë e familjeve të Maqedonisë së Veriut dhe si është situata sot që flasim rreth 4 vite pas implementimit të kornizës ligjore në Maqedoninë e Veriut? Ka probleme të cilat lidhen me mungesën e rezultateve të pritura nga kjo degë e re e ekonomisë, kushtimisht thënë, në Maqedoninë e Veriut. Kishte një optimizëm të madh në fillim se ky lloj biznesi do të sjellë vendit një fitim të madh, bile u paralajmërua se do të jetë një lloj superfuqie evropiane prodhimit kanabisit për përdorim mjekësor. Ishin edhe pritjet e mëdha, ishin edhe të investitorëve në këtë drejtim. Mirpo vetëm në vitin 2008 saksisht janë investuar diku 3.3 milion euro në këtë biznes, ndërko që fitimi regjistruar ka qenë diku 300.000 euro. Pra nuk janë prekur, nuk janë arritur pritshmërit në kuptimin ekonomik, pra të profitit, ndërko që nuk është humbur optimizmi, pasi njerëzit që kanë investuar në këtë biznes tonë se Maqedonia e Veriut nuk ka tani përvojë në këtë lloj të biznesit. I është qasur në një farë forme sikur të jetë një degë bujqësore e jo një farmaci, pasi kultivimi i kanabisit për përdorim mjekësor në fakt është një farmaci në vete. Dhe kjo mungesë e përvojës ka bërë që Maqedonia të mos arri rezultatet ekonomike të pritura dhe të projektuara nga sjellja e ligjit në vitin 2016. Zotin Eziri, është e vërtet me gjitha të pritshmërit tuaj e kanë qënë tjerë zakonshme. Në kohën që diskutoj për draftin tuaj, flitet se përfitimet që mund kishet nga eksporti i kanabisit mund ishin shumë të larta edhe nga prodhimet bujësore që ju prodhoni. Në fakt, aktualisht një liter vaj kanabis në vendin tuaj kushtonte 95.000 euro, që ka shënon edhe përfitimin më të madh në këtë industri dhe si përmarje. A nuk ka arritur kjo që të gjenerohet në ekonomi, në vende pune për cilat ne folëm, me gjitha të duket se ka pasur probleme edhe me zhvillimin e aktiviteti edhe nga ana ligjore? Problemi ka qenë, problemi parë që me të sinë është janë balafaquar prodhuesit, ka qenë mungesa e kapacitetit të tregut të brendshëm për të absorbuar të prodhimin që është bërë në vitet e para. Ndërkohë që problemi i dytë është lidhur me eksportin në vendet e Bashkimit Evropian, për shkak se Bashkimi Evropian nuk njeh standardet e praktikave të prodhimit, praktikave të mira të prodhimit të Maqedonisë, pra nevojitet një kompani e huaj evropiane që do të vi të standardizoj prodhimin, gjë që ka një kosto shtesë, pra kjo është një problem që mbase mund të zgjidhet në proces të integrimit të vendit në Bashkimin Evropian ose me ndonjë marrëveshje midis Maqedonisë së Veriut dhe Bashkimit Evropian, unë nuk e di, mirëpo është një çështje, një pengesë e madhe për eksportimin e vajit të kanabisit. Andaj këto dy pengesa në fakt kanë paralizuar edhe
edhe vetë këtë vetë biznesin, vetë degën e prodhimit të kanabisit, duke bërë kështu që prodhuesit të ballafaqohen me humbje. Vitin e kaluar kishte një iniciativë në parlament që të ndryshohet ligji aktual i cili lejon prodhimin e kanabisit për qëllime mjekësore, me atë që përveç vajit të kanabisit, ekstrakteve dhe tinkturave, të mund të eksportohen edhe lulet e thata që i quaj të kanabisit në Bashkimin Evropian. Pasi në nivel botëror, 70% e tregut përbën lulet e thata të kanabisit, ndërka që vetëm 30% përbën vaj kanabisit. Por shkaku i blokadës nga ana opozitës dhe shkaku i dhënjes e licencave për prodhim të kanabisit për qëllime mjekësore të njerëzve që kanë qenë të afërt me kryeministin, ish kryeministin në fakt, tani më Zoran Zaev, kjo nismë u blokua, ndërko që kanë betur i paralizuar edhe vetë Zotin Eziri, këtu do doja të ndalonim për pak sekonda. Duket se rregullimi i këtij aktiviteti dhe zhvillimi i tij vetëm në një interval kohor 4 vite ka hasur në ngërçe dhe biznesmenët, me atë që u ndiqja nga Maqedonia e Veriut së fundmi, kërkonin plotësime disa akte në ligjore të cilat nuk u shtuan asnjëherë, pikërisht për shkak të këtij ngërçi nga opozita, më thatë ju. Ata tashmë po ankohen për eksportimin e luleve të kanabisit, e prodhojnë me sa di, por s'mund ta shesin dhe humbjet parashikohen edhe sot në 2020-ën të shkojnë në rreth 100% edhe për këto kompanitë licencuara. Po është fakt që qëllimi është të ndryshohet ligji në kuptimin e futjes së amendamenteve me të cilat do të lejohet edhe eksporti i luleve të thata të kanabisit. Pasi siç e thash, është 70% e tregut është me po këto lule. Pastaj është një analizë tjetër që bëhet nga ana e prodhuesve, këtu se në Bashkimin Evropian vetëm Portugalia dhe Holanda janë ata që prodhojnë lulet e thata të kanabisit për tregun evropian, ndërkohë që kërkesa është shumë e madhe. Është e madhe në kuptimin se vendet tjera të Bashkimit Evropian praktikojnë një politikë më konservatore në kuptimin e kultivimit të kanabisit, pasi mendojnë se po që se lejohet njëherë për të përdorë kanabisin për qëllime mjekësore, hapi i dytë do të jetë edhe për edhe lejimi i kanabisit për përdorim për qëllime praktik, për qëllime private ose rekreative. Zotin Eziri, për shkak të një mundësie për një eksperiencë homologe në vendin tonë, që tashmë është edhe diskutimi ditës, kemi kuriozitet të dimë nëse ka të dhëna ose evidenca të cilat flasin nga 2016-a kur ju e miratuat këtë legislacion, deri sot në 2020-ën për aktivitetin informal në këtë drejtim. Ka ecur paralelisht, është ulur dukshëm, ka pasur dhëna që flasin konsiderueshëm për raportet mira në Maqedoninë e Veriut, apo në fakt nuk ka ndryshuar diçka në këtë drejtim? Nuk ka ndonjë ndryshim rënësor në kuptimin e çrënjosjes kultivimit ilegal të kanabisit. Pasi në fakt edhe në Maqedoninë e Veriut në krahasim me Shqipërinë nuk ka qenë edhe aq i pranishëm ky lloj aktiviteti ilegal në atë masa që ka qenë në Shqipëri, por ajo që është si protokoll gjatë prodhimit të kanabisit në mënyrë legale, është edhe monitorimi i rrept i tërë procesit, pra që nga mbjellja deri te korja, numërimi i rënjeve e kështu me radhë. Pra ka një proces më të ashpër të monitorimit që me siguri parandalon, nuk ka në informacion se ka hedhjen treg të zi të gjithat ati prodhimi i cili nuk arrin të eksportohet ose të shitet të futet në tregun e zi, nuk kam në informacion të tilë, po ajo që me ata që kam informacion është se monitorimi është i rept dhe protokolli është i pa kompromis në kuptimin e vëzhgimit tër procesit të kultivimit të kanabisit. Ajo që tani paraqitet si problem në këtë drejtim, do të thoja, është edhe kërkesa e
shoqatave të ndryshme të qytetarëve, të cilat në fakt kërkojnë legalizim të kultivimit edhe në mikroplane, pra edhe në për nevoja private. Argumenti i tyre është se nëse një person që kultivon 1000 rënjë kanabis do të quhet biznesmen me ligjin e ri, atëherë pse quhet kriminal një person që kultivon 5 rënjë kanabis për përdorim privat. Kështu që është e vërtet ajo që përdoret si argument në Bashkimin Evropian në pjesën më të madhe të vendeve se nëse lejohet përdorimi mjekësor i kanabisit, hapi i dytë do të jetë përdorimi rekreativ. Pra, ajo që është duke u krijuar si opinion ose duke u përpunuar brenda si lobim është që të lejohet edhe për përdorim rekreativ. Pra, pavarësisht kornizës ligjore, në Maqedoninë e Veriut, debate dhe kërkesa të reja kanë lindur vit pas viti. Megjithatë, natyrshëm të vjen edhe një pyetje, impakt në jetën sociale ka pasur? Nuk ndjehet ndonjë impakt i tillë, pra nuk ka ndonjë ndryshim në kuptimin e hapjes vendeve të reja të punës. Kemi një investim të madh në afërsitë të Shkupit, ku besohet që do të filloj me punë një plantash i cili do të ketë afër 170.000 rënjë të kanabisit ose do të mund të prodhoj diku 170 tonë në vit kanabis ose që në vlerë i bie të jetë diku 50 milion dollar. Mirë po, shkaku i krizës me virusin korona i tërë projekti është pezulluar në farforme. Plantajet tjera janë plantajet vogla, nuk janë plantajet që të do të kishin dhe një impact më të dukshëm, më të prekshëm në kuptimin e përmisimit të standardit gjithësor. Pra, ende është një industri e cila është në fillim, ndërkohë që të gjithë ekspertët e huaj thonë se për të funksionuar si duhet kjo industri dhe duhet një përvoj diku 3 vjeçare vetë kompanive që të harmonizojnë të gjitha standardet, protokollet e kështu me radhë me ato të bashkimit evropian dhe të jenë pjesë pastaj e atij tregut madh i cili mund të sjellë dhe përfitimet më dhare. Mbase dhe çështje kohë, zotin Eziri, unë ju falenderoj që na sollët këtë pasqyrim situatës nga modeli i Maqedonisë së Veriut. Faleminderit që ishit me ne sot. Faleminderit edhe juve. Ditë të mbarë.